Me ndohu Gjekomino, premiera me regji të Milto Kutalit do të rikthej Robert Ndrenikën në teatrin e Metropolit në Tiranë. Kjo vepër e Luigi Pirandellos do të bashkojë artistët më të njohur të skenës, si Mariana Kondin, Arbender Hemin, Flodiana Kecon e aktorë të tjerë. Në konferencën për mediat, ku përmes provave u zbulua një pjesë e premierës, aktori Robert Ndrenika mungoi për shkak të një gripi. Regjizori Milto Kutali shprehet se pavarësisht kësaj, aktori i njohur po punon me rolin. Gripi na ka kaluar jashtëzakonisht keq, të jemi sinqert, por megjithatë ai më thriste në shtëpi dhe thoshte hajde ta bëjmë provën në shtëpi. Domethënë mendoj që për kushtimin e tij dhe në të njëjtën kohë ajo që ai donte të mundte ishte që domethënë nuk ka të bëj fare shëndetin në këtë mes. Ai donte që ta kryente këtë punë dhe po e kryen më së miri. Unë e shikoj profesor Bertin me të vërtetë the me zili si një visar, si një diamant që ne duhet ta ruajmë me kujdes. Pjesëmarrjen e Robert Ndrenikës në këtë premierë e vlerëson edhe aktoria e njohur e humorit Mariana Kondi. Sigurisht që është kënaqësi. Ai është një baba, një edukator. Ne përveç Milto, si ka qenë regjisor, kemi patur edhe profesor Bertin që ai her pas here të mësonte dhe mësimi i tij ishte shumë inteligjent. Premiera me ndohu Gjakomino me pjesëmarrjen e veçantë Robert Ndrenikës do të jepet më tetë shkurt. Haptazi edhe me vendosmëri.